Si që shihni, s'kam nevojë edhe me përshkru, jam me një ambient shumë të lezetshëm, me vajza treja të vogla, që do t'i pysim të gjitha me radhë, se qëfar po bëjnë këtu. Përshëndetje Bora, kemi arte Bora Kazimi, e cila është një mësuse e baletit, e valzimit, dhe për më tepër që dorin të dini, tash do t'a bëjmë një intervist me Borën. Përshëndetje Bora. Përshëndetje. Po si e? Mirë, faleminderit. Tregom pak kursin e baletit, tregom pak për veten, si fillove, si t'lindi ideja me hap baletin e parë, apo jo në Tetov shqiptar, mendoj. Ideja do me thënë ka filluar prej ato zanafilat, ajo periuda e ëndrës për të qenë një balerin, që besoj se nuk ish manget as një vajze të vogël, dëshira më shumë e veshjeve, tutuve, këpucve të bukura dhe këto, mirë po me kalimin e kohës kjo ëndrë vetëm ushtua përveç që nuk ushua, dhe kështu arritëm deri në realizimin e një ëndre që e kam pasur gjithmonë për të hapur një studio baleti këtu në Tetov. Me qenë se e përmende Tutu, emri i studios tënde, trego pak kuptimin e kësaj fjale. Në fillim, më pëlqejti shumë përveç asaj që do me thënë ka kuptimin e fustanit të baletit, edhe tinglon bukur dhe është i letë për fëmijët që ta mbajnë në mend, edhe kështu që ishtë një kombinim shumë i mirë dhe u vendos kjo emër. Shumë emri lezeqëm. Trego pak Bora për veten, që ka ke mbaru dhe që sa ke fillu të mirësh me balet? Unë kam mbaru psikologjinë. Tash jam edhe studente e masterit, mirë po nga ana tjetër në kratë të gjatë të kam pasur gjithmonë baletin me vete dhe kam pasur gjithmonë ëndrën për mos ta lëshuar këtë ëndër. Dhe kështu, pas shumë viteve, kur kaluan, mendova që pse jo ta hapim edhe studion e parë shqiptare këtu në Tetov. Dhe si që shoh, interesimi është shumë i madh. Në mungesë të aktiviteteve në Tetov, vajzat, si që the edhe më herët, veshjet e duan baletin dhe pam edhe grupin më herët, edhe grupi tash, ke edhe një grup pas këtij grupi apo jo? Po. Dhe ka shumë interesim. Na trego sot cili grup është ky? Me radhë do me thënë është grupi i 6 dhe kështu ndahen në bazë të grup moshave. Për e cila është mosh? Mosha 7-vjeqare? 6-7, po. 6-7, okej. Dhe trego qëfar mosha mund vinë të luajnë baletet ti? Grupet fillojnë prej moshës 4-vjeqare. Kjo është vendosur në bazë të asaj se nga mosha 4-vjeqare, fëmiu edhe është në gjendje që të rikujtoj në kujtesën e ti ushtrimet të cilat i kryojmë, të ketë mundësin që të mundohet edhe ajtë të valzoj, të ndjek taktet e muzikës dhe të tjera, kurse vazhdimi i moshës do me thënë nuk është se i kam vendosur një limit të caktuar, pasi nuk dua ta humb atë dëshirën e vajzave të cilat janë të interesuara për balet. Bora, më i marrë dhe unë me ushtru të patjetër. Do me thënë nuk ka moshë të caktuar, po fillon prej moshës 4-vjeqare. Tregon pak të vajzat që i kemi këtu, sa të mira janë? Shumë janë të mira, edhe gjithmonë e flasë vazhdimisht, do me thënë kushëm një e dinë se unë gjatë gjithë kohës vetëm për vajzat flasë, sepse më japi një dashuri shumë të madhe edhe është e pashmangshme të mos i përmendesh se janë shumë të mira. Jam e sigur që të gjitha ta që do e shohin intervistën, do e shohin se edhe ato do ju rinë në mendje këto vajzat e bukura. Ana, trego pak si shkon të jesh pjese e grupeve, sa herë në javë ushtrojnë vajzat, sa është ku gjatësia e ushtrimeve, na trego pak. Ushtrimet mbahen 2 herë në javë, varësisht grup moshave, varion ora nga 45 minuta deri te 1 orë plot. Do me thënë 2 herë në javë dhe varësisht asaj mundet ndonjëherë për ndonjë shkatë, si për shembull kur jemi afër koncertit, edhe shtojmë orë plotësuese. Do në thotë, gjdo fund vit kemi një koncert, po, prej se cilit grupë? Po, pas gjdo viti akademik, krijojmë një koncert në të cilin marim pjesë të gjitha grupet. Okej, dhe ajo mbahet në Pallatin e Kulturës, apo jo? Po, këtë. Mirë. Do t'i pysim edhe vajzat me rend, po desha dhe pak të flasim për baletin, për zhandret që i valzoni. Kryesisht muzika klasike, apo ka edhe muzika tjera që i valzoni me grupet? Është një kombinimi asaj modernes edhe klasikes, që të mos jetë në mungesas njëra prej tyre, dhe ka kombinime, dhe me thonë, të dyjave në koreografi. Po, cilin muzik e adhurojnë mësë shumë t'i vajzat? Duket sikur klasiken. Klasiken? Po. Okej, kjo është një shenjë mira, po jo? Po, po. Kush do në të flasë me mu pak? Të gjitha dojnë, okej, me rend. Filoj prej këtu, si që është? Liana. Po, që sa ko ke fillu me umarë me balet? 2 vite? A të pëlqen shumë? Po. Po? Po ti si që është? Klediana. Po, a të pëlqen shumë baleti? Po. E mësusja Bora është e mirë? Po. Shumë, a? Si që është?
Nisa. Nisa, tregom prej si erdhi dashuria për me ushtru balet, ke desht ja po mami? Unë kam desht. Si ke desht? Po. Dhe tash aje valzuse e mirë, aje balerin e mirë? Po. Po? Po. Kush do me fol tjetër? Unë. Okej. Okay. Shiko pak të kamera dhe bënja kamerës me dorë. Si quesh? Gajana Rakipi. Si është ushtrosh, a ke shoqet e mira, a kënaqesh të ushtru balet, mësuesja Bora është e mirë? Po. Shumë? Po. Po ti si quesh? Nera Matranqi. A kënaqesh të ushtru edhe ti baletë? Po. Kush ka dashur të marrë në balet, ti apo prindërit? Une. Ti, a? E që sa ko ushtron? 3 vite më duket. Ti e prej që në fillim të këti kursi ke ardhë këtu dhe je balerine shkëllqyra, apo jo? Po. Kush do në tjetër të flasë? Unë. Si quesh? Lina. A kënaqesh të ushtru balet? Po. Shumë? Po. Po ti? Po. Si quesh? Elona. Elona. Ti si quesh? Rea. Rea, o sa të bukra dhe emrat i kanë të gjitha shumë bukra. Kënë se pyta, ti si quesh? Arba. Arba, po ti? Rea. Ti? Arta. Lira. Lira, motra ime, ko emrin Lira, shumë emrin e mire paske. Ti si quesh? Dua. Duar. Ai pyta të gjitha? Po. Vajzat bukra, me emrat bukur, se di, knaqësi e madhe, nuk paska knaqësi më të madhe se mu rrethu me këto vajza. Bora, tregom diçka edhe për prindërit tjerë nëse kanë dëshirë t'i binë vajzat në balet dhe pse duhet. Se e dim që disa fëmijë kanë e sotshme, nuk është që luajnë në rrugë si ne më përpara, rinë në shtëpi, në telefona dhe energjinë nuk kanë ku ta çojnë. Po. Tregom çfarë benefite ka baleti. Do me thonë, kur i bëm këto rënditjet e benefiteve dhe vështirësi që na sjell, benefitet janë shumë më shumë se sa vështirësit. Prandaj edhe kjo është arsye vetme që duhet të ndjeket baleti, duke filluar nga ajo fizikja. Ndihmon shumë në qëndrimin e drejtë të trupit, ndihmon në elasticitetin, fleksibilitetin e trupit, mirë po nuk i ka vetëm këto fiziket, përveç forcës që të jep dhe të gjitha, ndihmon shumë edhe në psiqikën e fëmijëve. Kjo për faktin se ata vijnë këtu çlirohen, kërcejnë me muzika të ndryshme, gjithashtu krijojnë një vetbesim me dalje në skenë, me vallëzim kur e arrin atë që kanë ushtruar për të arritur dhe ajo të jep një kënaqësi që nuk zaventsohet. Përveç asaj, gjithashtu krijon edhe socializim shumë të madh ndërmjet vajzave këtu brenda të grupit dhe besoj se janë shumë arsye që fëmijët duhet ta ndjekin për shkak se në të ardhmen patjetër kjo do ju shërbej shumë. Unë e di që keni qenë më herët një studio më e vogël, po për shkak të interesimit të madh keni ardhë këtu dhe e keni zgjeru grupin, apo jo? Po. Dhe tregom, a mendoni që të vazhdoni sa ka interesim aq edhe të punoni? Po, pa tjetër. Do me thënë, kur filluam ishte një studio shumë e vogël, e cila ishte thjesht një simbolik ku vajzat të fillonin të vinin të kalojnë kohë, mirë po interesimi ishte aq i madh, sa nuk i kishim prit. Dhe para afër 3 muajve kemi dalë tash këtu te kjo studio e re dhe mendoj gjithmonë sa më shumë interesim të ketë, aq më shumë ne do jemi afër për t'u plotësuar dëshirat e gjithëve. Sigurisht. Vajza, jeni gati për me ushtru sot? Po! Nuk ju dëgjoj edhe një herë më shumë? Po! A ushtrojmë? Po. Hajde, çojemi të ushtrojmë pra. Dhe si që patë, këto vajza kanë shumë dëshirë për të vallëzu baletin. Tani do t'i ndjekim, shpresoj që u kënaqët me intervistën dhe takohemi radhës tjetër.